Kryeministri Zoran Zaev beson se drejtuesit e rinj të BE-s kanë dëshmuar që dëshirojnë zgjerimin dhe kjo është në favor të vendeve anëtare. Thotë se ka pasur takim thuese me të gjithë emrat e nominuar në institucionet kyçe të BE-s, të cilët i kanë dëshmuar mbështetjen për Maqedoninë e Veriut. Besoj se të gjithë këto emrime mund të jenë interes jo vetëm të Maqedonisë së Veriut, por edhe për të gjitha vendet kandidate në interes sa i përket perspektivës së ardhshme të Bashkimit Evropian, theksoi Zoran Zaev, kryeministër. Nga BDI theksojnë se me rëndësi për vendin është që vendet anëtare arritën konsensus pa të zgjatje diskutimit. Prezidentja e Komisionit Evropian është nga Gjermania, një përkrase e fuqishme e perspektivës Ballkanit Perëndimor për Bashkimin Evropian, dhe por edhe kryeministri belg si kryetari Këshillit Evropian, të gjithë mendoj se si janë mbështetës të perspektivës tonë, ashtu që kjo kujtoi që do jep edhe një shtytje në akcelerimin ose në përshpejtimin e marrjes datës në tetor. Sekretari i përgjithshëm i VMRO DPMNE-s Vladko Gjerçov tha se si subjekt politik do të bashkëpunojnë dhe me drejtuesit e rinj të BE-s. Njerëzit në krye të institucioneve evropiane kanë kompetenca për çështjet evropiane. Shpresojmë dhe dërgojmë porosi për bashkëpunim të hapur me to. Dorë është zgjatur dhe dëshirojmë që Maqedoninë ta shohim në Bashkimin Evropian, u shpreh Vladko Gjurçev, VMRO DPMNE. Ministra gjermane e Mbrojtjes Ursula von der Leyen do të jetë presidente e Komisionit Evropian. Kryeministri Belgjikës Charles Michel, presidenti i ri i Këshillit Evropian. Dërsa politikën e jashtme të BE-s do ta udhëheqë shefi i diplomacisë spanjolle, Josep Borrell.